Hajde. Vazhdoj me pyetjen. Okej. A pëlqen lojën e ju? Një minutë mbaroj pyetjen dhe të çojmë lojën, bablok. Okej, u kry. Pesë pyetje janë. Okej. Kozak thot, pyete këtë tipin, a do ishe bërë peder për 10 milion euro? Ja, jo. Nuk ishe bërë, vllai. Po Jo. meno i herë, meno. Ja, kur heq, s'kam shka menu, në jo. S'kisha. I më ja them, thjesht meno një minutë më burë si su bën namir. Jo, a, që të pyetjen tjetër? Vazhdoj. Kozak thot, pyete pak Sametin, Samet, cila ishte arsyeja jote që të hyje në It's My Home? Thjesht kum dish më boj famshëm, se ju që diçka. Po për çfarë arsye do e famë? Vet, me këshyrë që është. Po ç'a të hyn punë fama shoku? Ç'a ke përfituar? Po se kum dit, shoh lojën, nuk e kum dit që. Po prit më herë të marroj pyetje si ta çoj lojën, prit o shok. Ani, u kry. Se kum dit që s'dvyn fama pa pare, tani e kum kuptu, po. Edhe? Kaq më. Vazhdoj me pyetjen tjetër. Kozak thot pyete pak Sametin. Samet, Po? a është e vërtet? A është e vërtet Samet Po? që kur je në lidhje me një femër, Po? je aq djalë rrot kari sa mund të zihesh për gjëra koti. Ja, jo, s'jam. Nuk je. Jo. Okej. Kozak thot, pyete pak të djalin, thot, a është e vërtet? A është e vërtet që nëse nuk do ishe i famshëm, ty nuk do të afronte asnjë njeri, asnjë lloj gjëje. Tani që je i famshëm ke shumë gjëra në dorë, apo jo? Ja, s'është ashtu se kum njoft njerëz edhe më herët. Ke njoft njerëz edhe më herët. Lëshohet të fundit. Kozak thot, Njoft ti njerëz edhe kari- më herët, kështu s'është që diçka. Kozak thot, jam shumë kurioz ta di, thot, pyete këtë djalin, a ke dalë ndonjëherë para pasqyrës dhe ti thush vetes sa rrot kari jam, a e ke bërë ndonjëherë këtë gjë? Ta shohësh vetën, të thush çka kari jam. Ja, A jo. ka ndodhur ndonjëherë? Jo, Nuk ka ndodhur domethënë. jo kur. Okej. Kur e që, hajde. Po çuna herë dysh, herë dysh, herë Hajde dysh, njerëz, herë dysh, bom, herë dysh, herë dysh, herë dysh. Kumet 007. Herë dysh. Hajde. Herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, o çuna. Hajde, për Edhe dy, më bëni për dy, krejt për follow dy, me hajde, Galluksa, se s'u të nej se klar. është account i ri, rëp, jam account i ri. rëp. Hajde, Më kejt bëni bashkë, krejt kejt follow. bashkë, kejt bashkë, Hajde kejt vazhdoj me pyetje tjera. Ç'a të keni mundësi në i dhuratë vogël? rëp? Për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy. Hajde, jena 2000 veta live me account të ri, rëp. Kam mungu, kam bo mungesa shumë, ju falenderoj, për nuk do mungoj më, rëp. Do jem shumë Hajde 420 Dy muaj, veta tre muaj live, dia hajde shira. dikush një super koki, Për ditë live, 24 Çfarë dënimi e ko Kozoki njerëz? Çfarë dënimi kena me dhon? Hajde se ta pranoj. Hajde. E, ce, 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 Hajde, ce, hajde, ce. hajde, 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 hajde. Ai që kam vënë foto profili është i çunë dagu që më respekto pa fund të më gjujt miliona rëp. Kejt Ma ka bashk, bo kejt për bashk, kejt borxhe. Edhe e kam vënë foto profili rëp. A kupton? Më ka Hajde, dhënë kejt aq bashk, kejt shumë, ka bashk, gjujt kejt aq bashk, shumë lek sa kalloj, rëp. kalloj, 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 ka. E meriton rëp. Më ka respektu shumë dagu ai djali. Edhe e kam vënë për qef aty. E kishte vënë ai kesh moni për i nat aty dhe vuna dhe unë. Edhe më ka respektu shumë ai lloj njeri, edhe kam e lënë një javë aty rëp. Ka një 5-6 ditë, ja kam ta lënë dhe një 2 ditë e kam për ta heq. Sa aq tash ta lej një javë për qefër. 10 lula o E njerëz, dikush meriton hajde që ta 10 lej lula. aty. Jo se ma kërkoj ai, po e ulla vetë valla, se më ka bëj përkrahje shumë të fortë. Apo të pak njerëz të përkrahin o çuna. Hajde. Pak njerëz të përkrahin, pak miq, pak njerëz të ndihmojnë në shumë. 10 lula gjuni o Normale njerëz, që 10 do lula, ta e kemi kem një aty dënim në foto special për profili. Kozokin. Hajde. Ja, rëp. Qa ti më shpërgjigj në çdo lloj mënyre burri uj. Veç 10 lula njerëz. Ka respektu shumë. Jam i detyruar. Hajde, hajde, 5 lule. Ej, 4 pikër, nuk jeni tu i gjujt 4 pikër, na morët fytyrën. 4 pikër, o çuna, çani tu bërë. Hajde more, shejni të bo njerëz 10 lula. Çani tu bë, malla, ja shit mosër. O Klevis, gjujnë i gjëre nga i natir. Hajde, Veç hajde, te hajde, mos ke hajde, gjujti në herë, o Klevis Çela. O gjuje në i herë, se i shive rë. A ka mundësi njerëz? Gjujtë, ej, po me këtë Klevisin, pse e zilloj? Shëmzin, ja, veç po kam qef me lu me ty, jo me shtinja dhe njerëz tjerë. Jo, nuk shti njeri, vllaj, nuk, pa me rat, nuk Walter, shti njeri. faleminderit. Hajde Klevis, këtë bashkë një dënim nuk futu. special, se shëmzin kur gjohën. Si e ka emrin ky tipi? Ky tipi e ka emrin Jari, vlla, Jari. Hajde. O çuna. Hajde këtë bashk, këtë bashk, këtë bashk. Lajka, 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 lajka. Hajde babloka. A ka mundësi njerëz? O çuna po, mos e le. O çela, po gjuaj në një gjë. ore. Gjuaj në një herë, po Fund vetëm njerëz, mos ke fund, gjujti. fund, fund, fund. Gjithëve O, i ke fiton gjujt, me vetëm që mos lojti ke gjujt kush në njerëz. Hajde, amoni Gjujt, pra, ku. kundra- Një dënim kundërshtarit, special e kem, hajde. Gjuj. Hajde mos ma leni këtë lojër. Si koka e kokës. O çela, po gjuaj ora, pis. Hajde mër njerëz shkeni të bo. Hajde mër shkeni të bo njerëz. Hajde se së të ne i klark, ej. 007 që kumet. Po çuna, hajde se jam të pi i cigare, jam të bë gati për pyetjet. Pyetjet janë shumë të forta. re. Ja ta, ta garantoj re, që janë pyetje të bukura. Vesh duroni 50 sekonda. Mos ma leni këtë lojër. Që të loj zban. Njerëz të me fitu gjithë se së të ne i klark, apo kupton. Pyetja është, pyete këtë. Ka pyetje të bukura, rëp, me rëp shtëpie. Pyete këtë tipin, a është tip. Hajde. Ka pyetje të lezetshme. Nuk është se është keq. Kejt bashkë njerëz. Po çuna mos e leni ose ula është tash ka pa Nokia në dorë. O çuna jam me Nokia në dorë pa blokar. Tani menojeni vet, a ka dal Klevi? O zot inshallah, zoti i madh të ketë dal, nuk e di pa blok. Do zoti i madh të ketë dalë, po të kishte dalë do ta kisha marrë vesh. Asnjoni kush është në përburgje, të gjithëve lirim të shpejt, të gjithë çunave. rë. Tani vazhdoj me pyetjen. Po? Kozak thot, pyete pak, Sametin. Samet, e, ky Klevis Çela thot, më fut vetëm një minutë në dritare të themi gjë, po unë nuk e fus pa më thënë ti, se s'jam legen. Do vetëm një minutë kështu në dritare. Ata fusim se nuk shanër. O Klevis, Po vetëm s'ka, o, po kam qef me lu me ty, tani ma Jo, jo, vonë. do e heq direkt, më vdek familja nuk e lem shumë se një minutë. Po të betohem. Ani, u kry. O Klevis, mos ofendo, zuna be Klevis, më ngel atri, po ofendove Okej, se nuk hajde. është djali keq. Ja ku e ke. Qa Hape bëtë si kamerën. kaloj? O, Hape Klevis, kamerën, po je? hape kamerën, Klevis, hape se Po, nuk shkon. Samet. Po? Të kujtohet kur ishe mysafir që edhe te loja ati që më tha Ledioni mua se erdhi më tha Ledion Munçaraku tha ke qenë ti në live me Kozakun, nuk e di, unë isha te loja, erdhe mysafir ti.